S'e di. Pse ndalon? Pa shëp, kallzoma, pse ndalon? Hajde, kallzoma tash. Po pse më i ndalon? Kallzoma. Po kallzoma moj pse ndalon? Se jam djeg njëherë nga ti. Je djeg? Mm. Valla edhe unë jam djeg 200 herë edhe kom vazhdu apet. Ti e ti. Dej, dej, sa, sa jam djeg kështu tamam. Po po ma, do pres fundin fare unë edhe e pash njëherë fundin e kësaj gjësë. Jo, më s'është ai fundi. E pash sa më vlerësove. Just begin. E pash sa më vlerësove. E pash sa t'interesova. Jo, moj just begin është ai. E pash sa... Valla, jo. Ma vlerësove Nuk mundesh ti, nuk mundesh ti mi pa për sa kem nejt bashkë 2 muaj ditë. Just begin 2 muaj ditë. Pa le bre bab. Për ça, për me bë këtë filmin tani, këto dy javë që je këtu brenda dhe kur dalësh jashtë thush. Jo, s'pe bëj filmin. Po film po bën. Valla jo. Po valla më Egli jo. Po moj më pëlqen moj me nejt me ty moj, më pëlqen moj me da muhabet me ty moj. Ça ki moj, qysh moj, po s'munesh. Po flasim për muhabet. Po ti nuk munesh moj mu fejkit moj. Po nuk po flasim për muhabet. Pse më që më jam tu knaq të fol me ty moj. Kur fol qështu si njeri, se kur t'ja nis, a pa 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 pa, s'muj me të bajt e. Valla po. Daç besoj dhe, po unë e kam nis një sat mirë, unë s'të besoj ty, unë i besoj energjisë, as që më intereson ti fol sa dush, të natën të ditën. Po ti pse s'don është që ti e djeg. Ti ko ke djeg, edhe ti s'po do më me ko me mu. Fore pa lidhje.